U shqetësu. Kur them u gjatë gjeloze? Kur them u gjatë gjeloze? Kur bëj për qa për folë? Hajde, do nej kock. A do të edhe nej kock? A do nej kock ka mos do? U shqetësu se po përgjafoj e brikenën këtu. Sa gjeloze. Ordinere femër, cepa banjë është edhe ordinere. Qysh mundet me ju... Se hoqë? Me ju thoni juve kur vete për me Rogertin? Qysh mundet me ju thoni juve kur vete bën me Rogertin? Para me në? Ishte flisht. Me një burë të martume bërë. është gjeloze pra se ajo se bën do të kaq hapta ose se ai është burri martuar. Po ti ishte beqar dhe kishte matles, po duke qenë i martuar përmbahet. A kemi kështu pets, Brikena? Unë përdori këto pallomat, po më duket se ka. Brikena, rregullon mikrofonin. Brikena largon nga pasyra. Një ditë vishë këtë nga bajë. Brikena thon, what? Man say what? Kula për ose me më qafë. Kula për ose, prap. Ku? Ajo këtë mikrofoni. A pa marrë është se kanë qëta? Edhe qëta? Po pse mang të me gjithë këtë bafë? Pse mang të me gjithë Se këtë kishtë bafë? dalë jashtë, po nuk po në lejojnë. Pse ju futën mërëna? Ju më dhe më përde, unë dojë t'i ka prapë të thash. Beja, ca, t'i qojë në shpi. Ka të bëja regale motrës. A kështu do të vishet të qafoni? Selini tha unë mbyllë, tha sërë një dronë. Rëmje. Rëmje. Me ishi të nuk duhe. Rëmje. Që duhe të Rëmje. Rëmje. Ishi duhe se do t'ka shërë. Rëmje. Rëmje. Ishi duhe se do t'ka shërë. Ma të rëmje. Duhe. Kushe me duhe se me qërëna. Kam si me hiq duhe? Jo. Kam mos si me hiq duhe? A ka mundësimin e të mirë? Lem të përgushëm. Jo. Lërë hartash. Jo. Mra mikrofoni, Mateo. Ha? Mra mikrofoni. Mikrofoni, mra mikrofoni. Së është e gjare. Në una cosa nuova. Po marrë me të pusat, ja shafër të kisha. E dinte që dëshmë marrë respektu fjallën. Hiq duhe. Rëmje. Ti është të qa hiq duhe. Okej, hajde. Kur t'ja. Paroj, bro. Jo. Paroj punu. No, non lo prendi, punto. Hiq duhe. Ishim i duhe, thë. Jo. Hiq duhe, thë, se të shmenë. Mateo, a do me nejtë mirë? Ja. A do me nejtë mirë? Rëmje, basta. O, stai fermo. Matteo, stai fermo. Mikrofoni është robusht. Mikrofoni... Shme parë. Aspetta perché il...